flini më shumë se 8 orë? Ja çfarë rrezikoni? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një studim i botuar në revistën European Heart zbuloi se njerëzit që flenë më shumë se 8 orë në ditë kanë më shumë të ngjarë të vdesin nga sëmundjet e zemrës ose nga bllokimi i enëve të gjakut në tru, krahasuar me ata që flenë mesatarisht nga 6 deri në 8 orë. Sondazhi u krye në 116,000 të anketuar, të moshës 35 deri në 70 vjeç në 21 vende. Për 8 vite sa zgjati, 4365 njerëz vdiqen me probleme serioze të zemrës. Gjumi është thelbësor për shëndetin e njeriu dhe mesatarisht, çdo person kalon një të tretën e ditëve të tyre duke fjetur, thanë shkencëtarët. Në krahasim me ata që flinin mesatarisht nga 6 deri në 8 orë, ata që flinin 8 dhe 9 orë kanë 5% më shumë shanse për të zhvilluar sëmundje kardiovaskulare. Ata që flenë mesatarisht 9 ose 10 orë kanë një shans 17% më të madh për të zhvilluar një sëmundje të zemrës. Për ata që flenë më shumë se 10 orë, kjo përqindje rritet ndjeshëm. Ata kanë një shans 41% të prekjes nga sëmundjet kardiovaskulare. Ju nuk duhet të flini për më pak se 6 orë, pasi edhe atëherë jeni në rrezik për sëmundje kardiovaskulare, 9%. Përfundimi i studimit është se njerëzit mesatarisht duhet të flenë 6 deri në 8 orë.